Skuadra e vllaznisë në basketbol për meshkuj nuk ja ka dalë që të marrë një fitore në ndeshjen thuajse për jetë a vdekje me ekipin e Kamza Basket. Edhe pse kjo sfidë u luajt në pallatin e sportit Qazim Dervishi, basketbollistët shkodran humbën 70-75 ndaj Kamzës. Vllaznia nisi me mirë lojën, por arriti që të fitonte vetëm periudhën e parë sepse më pas miqt vendosën diktatin e tyre, duke e kthyer në favorin e tyre rezultatin. Në fund, trajneri i vllaznisë Fatjon Taraboshi, pas arbitrave të ndeshjes, ndikuan drejt për drejt në këtë humbje të skuadrës së tij. Mërziten edhe për arbitrave. Kjo është mësimi kanë të hi me lut me spat në dorë. Mas me kujtëzu një lojtar juani me dëpërtu, ose një lojtar juani më ushtu, po ushtuashit, i frinë për bilat si me kanë, nuk e di, asun nuk e di, jam këtë që adin, jam këtë i stresum. Gabimet janë në tonët, normalisht, po në të merë me lojen. Na albitat e dim, ta njëtën, e kena ditë gjithmonë, që se kanë filluar në basketbolin, albitat e kena pasë, gjithmonë e kena pasë shumë. Albitat kanë kënë gjithmonë kundra vllaznisë Shkodrës. Kështu nuk e kuptoj se si mund të zgjidhet kjo punë. Pas kësaj humbje, vllaznia shkon në vendin e fundit në renditje, një pozicionim që kishte shumë vite që e kishte shmangur. Nga një ekip kampion u kthyen në një skuadër që tashmë duhet përjetojë shijen e hidhur të vendit të fundit. Humbja me Kamzën prish punë, thot trajneri Taraboshi. S'kan si më shkuar mirë se në kjo ndeshje në Udute. Fitote kjo ndeshje me Kamzën në rrishim vend 5. Po, vazhdojmë, kampionati është i gjatë, nuk i dihet. Ma më nësi mund të shu. Po shpresë për ndryshim të situatës të këtë vllaznia? Thëmë se po i shodhë. Vllaznia këtë sezon rezikon djeshëm që të bije në kategorinë e dytë dhe momentalisht është ma afër së kur sepse rendite e fundit në tabelin e klasifikimit. Ngjarjet që ndodhën të një pasnjëshme dhe që kjo ekip thuajse të shkatërohet duke ja zhveshur lavdin që pati vetëm pak vite më parë kur fitonte trofe dhe gëzonte një qytet të tërë.